Në klubin e futbollit të UTA është bërë tashmë traditë të kujtoj për mes aktivitetesh të ndryshme emra dhe personalitete të shquar të cilët kanë kontribuar në vite për emrin dhe fanelën e të UTA-s. Një aktivitet i tillë përkujtimor i organizuar nga futboll klub të UTA në bashkëpunim me futboll klub Besën dhe zyrën rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit për rajonin e Durrësit u zhvillua sot në aneksin qendror pranë stadiumit Nikodovana në kujtim të emrit dhe aktivitetit futbollistik të Mustafa Saraçit. Ish futbollist i Besës dhe Lokomotivës në vitet 60-70 dhe më pas trajneri i Lokomotivës që nga para të rinj deri tek ekipi i parë i atyre viteve. Në këtë aktivitet që mbante emrin Kupa Mustafa Saraçi, morën pjesë 4 skuadra të grup moshës 17 vjeç, Teuta, Besa dhe 2 skuadra të Shkëndisë së Durrësit A dhe B. Vëllai i Mustafait, Naim Saraçi, gjithashtu i lidhur me futbollin, si ish futbollist i Besës dhe Lokomotivës së viteve 60, vlerësoi këtë aktivitet të zhvilluar sot në kujtim të vëllait të tij, duke falendëruar organizatorët dhe miqtë e pranishëm. Shumë krenar për këtë manifestim të Federatës Shqiptare të Futbollit, zyrës rajonale të Durrësit, për klubin e Besës Kavajës, që për hir të aktivitetit të vllait tim Mustafait, organizon këtë kupë nëpërmjet këtyre ndeshjeve që bëhen sot. Jam shumë i gëzuar që nga Kavaja kanë ardhur shokët e tij të vjetër, Esat Dollia Likariqi, por ka ardhur edhe Sulma Liçati, një ish futbollist, mjeshtër i futbollit shqiptar. Dhe sakrificet e tia i kam parë dhe herët e tjera, qoftë në kohën që Mustafaj na la, edhe tani e kujtojnë gjithmonë. Për këto jam shumë i gëzuar. Edmond Zalla, specialist i njohur i futbollit dursak dhe inspektori sporteve në bashkinë e Durrësit, u shpreh. Neve kemi menduar që ta bëjmë si traditë. Këto futbollista të cilët, ish futbollista të cilët kanë dhënë kontribute për vitesh në qytetin tonë, të cilët fatkesish nuk rrojnë, se kjo është jeta, ne kemi menduar dhe nuk është rasti i kupës Zotit Mustafa Saraçi, nuk është i pari, neve kemi kujtu disa ish futbollist dhe mendojmë që ta bëjmë si traditë që në rastet të tilla, dhe më thonë, neve duhet të respektojmë këto figura. Është detyra më normale që mund të bëjmë neve për këtë gjë. Dhe edhe rasti i sotshëm nuk është gjë tjetër, vetëm se kujtimi i karrierës së ish futbollistit dhe ish trajnerit ton, Zotit Mustafa Saraçi. Në mbyllje të aktivitetit, kupën Mustafa Saraçi e meritoi ekipi i Teutës që mundi në finale Shkëndinë e Durrësit.